është shëndetje sërish, uroj që gjithashtu të jeni mirë. Atëherë temat e radhës në matematikë janë modelimi i figurave, të gjejmë rregullën e modelit ose të vargut dhe makinat e numrave, ushtrime me makinat e numrave. Atëherë rezultatet e të nxënit, gjen numrin e objekteve në një model të caktuar dhe plotëson vlerat që mungojnë në hyrje ose në dalje të makinës funksion. Atëherë si fillim mësimin ta kemi në faqet 135, 136, 137 dhe 138. Atëherë, duke filluar si fillim tek modelimi i figurave, kemi parasysh, siç shpjegohet më lart, do gjejmë se cila figurë vazhdon më tej, cili model figure dhe sa pika ose sa shkopinj, sa via do të na duhet të vizatojmë. Atëherë ushtrimin 1 dhe ushtrimin 2 do t'i plotësojmë bashkë. Nishi thotë vizatoni dy figurat e tjera për secilin model, pra është tek dyshi. Dhe dyshi do të numëroni numrin e pikave apo të shkopave që janë në modelet e mëposhtme dhe shkruani ato në një rend rritës poshtë figurave. Atëherë ja ushtrimi pika A, ja rendi rritës. Kemi 3 në figurën e parë, 6 pika, 9 pika, 12 pika, atëherë do të ketë 15 pika, pra plus 3 rregulli. Pika B, gjithmonë duke verifikuar me figurën e tekstit, ja 3 pika, 6 pika, 9 pika, 12 pika, 15 pika do vazhdoj. Vazhdojmë tek pika B, kemi 4, 8, 12, 16, 20, pra dhe dy të tjera, dy figurat e tjera sipas ushtrimit 1. Vazhdojmë tek pika C, 3 shkopinj, 6, 9, të vazhdojmë 12 dhe 15. Vazhdojmë të pika D, kemi 5 pika, 9 pika, 13 pika, 17 pika, 21 pika. Të pika E, kemi 3, 5, 7, dy të tjera, dy të jenë 9 dhe 11. Pika F, 3, 5, 7, për sëri 9 dhe 11. Ja, ku i kemi? Adi, unë, kramën e djatë, kam shënuar edhe regullën plus 3 të pika A, plus 4 të pika B, plus 3 të pika A, plus 4 të pika B, plus 2 dhe plus 2 të pika E dhe F. Kalon në faqen 136, ushtrimi 1, që thot, ndërtoni një varg numerik, pra të ketë numra, si pas dëshirës, shkruani një regullë si pas të cilës plotësohet vargu. Nuk mund të merë një varg të ndryshun nga kjo imi, si të qoftë unë ka marë vargu 7, 14, 21, 28, 35, Rregulla është shumëzon me 7, pra 7x. Kufiza e 77, për shumë 77, shumëzi për 7, varas me 539. Kalojmë në ushtrimin tjetër, që është ushtrimi i dytë. Gjeni sa shkopa do të duhen për të ndërtuar figurën e 15 dhe të 100 në modelet e më poshtme. Atëherë, si fillim, shikojmë. Pika A ka 3, pastaj 6, pastaj 9, pastaj 12. Atëherë, ndiqni me kujdes, kufizë e parë, kufizë e dytë, kufizë e tretë, kufizë e katërt. E vini re 3 herë 1, 3 herë 2, 3 herë 3, 3 herë 4. Kufizë e 15 do të jetë 3 herë 15 ose 15 herë 3, 45 shkopa. Kufizë e 100, 100 herë 3 ose 3 herë 100, 300 shkopa. Pika B. Po t'i vëmre me kujdes, ka 4, 8, 12 dhe 16. Atëherë, kufiza e parë, kufiza e dytë, kufiza e tretë, kufiza e katërt. Po kufiza e 15, pra po të shikojmë shumë dorë me 4. Atëherë, kufiza e 15, 15 herë 4, 60 shkopa. Kufiza e 100, 100 herë 4, sepse kemi shumë dorë me 4, tha, 400 shkopa. Vazhdojmë me pikën C. Kemi tek pika C 4, kemi 8, 12, 16. Atëherë kemi të njëjtën gjë edhe tek pika C, kufiza 15, 15 herë 4, 60 shkopa dhe kufiza 100, 100 herë 4, 400 shkopa. Kemi kujdes sepse pika B dhe pika C numri i shkopave është njësoj, vetëm ndryshon modeli. Po do shikoni modeli nuk është i njëjtë. Vazhdojmë tek pika D, kemi dhe pika D kemi 4, pastaj kemi 7, kujdes pse kemi të bashkëngjitur, pastaj kemi
10, pas taj kemi 13. Po të shikoni me kujdes, të ndryshon pak regulli formimit, se kur të shkojmë klasat më të larta të mësojmë formul, është 3 shumëzim për 1 plus 1, 3 shumëzim për 2 plus 1, 3 shumëzim për 3 plus 1, 3 shumëzim për 4 plus 1 e mëra. Pra kufiza e parë, e dytë, e tretë, e katërt. Atë kufiza 15, 3 shumëzim për 15 plus 1, 25 plus 1, 26 shkopa. Kufiza 100, 3 herë 100 plus 1, 300 plus 1, 300 shkopa. Këtu më kam shënuar edhe formulën që do ta merrni më vonë, klasat më të larta është 3n plus 1, ja 3 që shumëzon n, që unë nuk e di se sa është n-ja, plus 1-shin.